Mirë se erdhët në imazhin e ditës të nderuar shikues, këta janë kryetitujt për sot. Nuk ka rivotim në Han të Elezit, PZF sot se kjo komunë është fituar nga kandidati i PDK-s Mehmet Ballazhi, suma mund të ankohet sërish. Pas ngritjes së çmimeve, qeveria e Kosovës miraton pagesën shtesë prej 100 eurosh për skemat pensionale për nëntor. Në moshën 51 vjeçare ka vdekur ish drejtoresha e teatrit kombëtar, regjisorja Gurbuqe Berisha. Komuna e Hanit të Elezit nuk do të shkojë në rivotim. Komisioni për ankesa dhe për ashtresa ka vendosur që kjo komunë është fituar nga Mehmet Ballazhi i PDK-s. PZP-ja në vendim ka bërë të ditur se i është refuzuar si e papazuar pjesa e ankesës së kandidatit për kryetar të komunës e Hanit të Elezit Rufki Suma, me të cilin ka kërkuar që të anulohet procesi votimit për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. PZP ka vendosur që të dënojë Mehmet Ballazhin me 10.000 euro gjob për shkak të shkeljes së kodit të mirësjelljes, por Rufki Suma sërish ka të drejtë ankese ndaj këtij vendimi. E kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë ka komentuar gjendjen e fundit lidhur me rritjen e çmimeve të produkteve ushqimore. Për kitazi me këtë, ekzekutivi ka miratuar aprovimin e pagesës shtesë prej 100 eurosh për përfituesit e skemës pensionale për muaj nëntor. Ministri i Financave Kuran Murati tha se ky vendim prej 30 milion eurosh do t'i prek rreth 300.000 familje. Krahas kësaj, ekzekutivi miratoi edhe vendimin për dyfishtimin e pagesës për përfituesit e skemës së ndihmës sociale për periudhën nëntor-dhjetor-2021. Dureme e qëtësi ka kërkuar kryeministri Kurti nga qytetarët pasi si pas ti do të ketë masa shtesë nga ekzekutivi për të dalë në ndim pas ngritjes së çmimeve të produkteve elementare. Fushata që në qendër ka fajsimin e qeverisë për këtë rritje të imponuar të çmimeve për efekt mund të ketë veç se shtrimin e terenit për manipuluesit për të ngritur çmimet, me pretekstin se tani jemi në një ambient ku se cili shmim duhet të ngritet, pavarësirë se a ka ngritit të kostus apo jo, duke përkeqësuar kësisoj situatën, ndërsa në anën tjetër të nxis nervoz, frig e panik të qytetarët si konsumatorë. Ekzekutivi Kosovar ka miratuar edhe vendimin për ndarjen e 30 milion eurove që prek 320 familje kosovare. Këto mjete, si pas të pari të kuletës së shtetit, ndahen për skemat pensionale dhe sociale. Me këtë vendim pra do të ndajmë 100 euro shtesë për si cilin përfitus pensioni nga skemat pensionale që paguan shteti, për aqsa pensioni nuk kalon 500 euro. Kjo mas për nga vëllimi i familjeve që prek është më e madhja që është miratuar në ndonjëherë, me afërsisht 300.000 familje që do të përfitojnë nga kjo masë. Veç ndarjes së mjeteve për skemat sociale, kabineti qeveritar ka anuluar shpronësimin e pronave për ndërtimin e autostradës Prishtin-Pej, segmenti Kijev-Klin-Zahaq. Me qëllim të ndaljes së keqpërdorimit dhe abuzimit para rast publike, përkasish për shpërputhjen prej mbi 12 milion euro, Ministri Murati ka dërguar këtë rast në Prokurorinë Speciale dhe sot edhe formalisht po e anullojmë këtë proces të dëmshëm. Qeveria e Kosovës ka vënë sankcione ndërkombëtare ndaj 7 personave dhe një kompanie të lidhur me organizatën terroriste Hezbollah. Veç këtyre, ekzekutivi ka miratuar shqyrtimin e propozim vendimit për formimin e komisionit për vlerësimin e fizibilitetit për rrugën Prizren-Tetov. Ky projekt do të kushtojë mbi 150 milion euro. Edhe çmimet e ujit të pijes mund të ngriten në ditët në vazhdim, por që ende nuk është marrë vendim, thot kryeshefi i kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina, Sokol Gjafa. Edhe kompania rajonale pastrimi po e diskuton mundësinë e ngritjes së çmimit për shërbimet e mbeturinave. Ende jemi në procedurë, autoriteti rregullator po trajton tarifat jo vetëm për ujësjellësin rajonal Prishtina, por për gjithë ujësjellësat në Kosovë, sepse të gjitha i cakton ky autoritet. Mund të ketë potencialisht një ngritje prej 1 cent ose 2 cent, por që në total në faturën ose në xhepin e konsumatorit, maksimumi që mund të reflektojë në 10-15 cent,
që është margjin ekstrem e vogël, por ende nuk mund ta konfirmojmë këtë. Sigurisht që kjo duhet të diskutohet dhe të shkojë përmes kuvendit të komisionit të aksionarëve, të komunave përkohëse ku kompania pastrimi kryen shërbim dhe pastaj të aprovohet një ndryshim i faturës, një ndryshim i tillë dhe sigurisht të krijohet apo të bëhet një rregullore e cila do të aplikojnë nga kompanitë dhe njësit ku ne kryjmë shërbim. Sigurisht që nëse një gjë e tillë ndodh do të ishte shumë në interes të kompanisë pastrimi, sepse do të rriti buxheti duke ditur që ne si ndërmarrje funksionojmë me vetë financim, që nënkupton që faturat dhe gjithë buxheti ne inkasojmë përmes forcave dhe kapacitetave tona vetanore. E si rezultati ngritjes së çmimit të energjisë elektrike në tregjet globale, fabrika e ferronikelit tash e disa javë e ka ndërprerë punën. 1000 punëtorë të saj rrezikojnë të mbesin pa paga. Përfaqësuesit e sindikatës së punëtorëve të ferronikelit për nesër kanë paralajmëruar proteste të cilat do të mbahet para objektit të qeverisë. Guvernatori i BÇK-s Fehmi Mehmeti, gjatë raportimit në Komisionin për Buxhet dhe Transfere, tha se nuk do të ketë ngritje të çmimeve të sigurimit. Ndërkohë, në këtë mbledhje u bë ditur se gjykata themelore në Prishtinë ka pezulluar në fakt revokimin e licencës për kompaninë e sigurimeve Kosova e Re. Ndaj këtij vendimi të themelorës, BÇK do të bëjë ankesë në gjykatën e apelit. Për këtë, guvernatori Mehmeti ka thënë se do të apelohet në gjykatë të apelit. Po ashtu, si pas ti, janë ndjekur të gjitha hapat ligjor. Mëtej, a i ka shtuar se si pasoje keq menaxhimit të kësaj kompanie, ka ndikuar në marrjen e licencës. Presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë pritur në takime të ndara sekretaren e përgjithshme të OSBE-s Helga Schmidt. Presidenti Osmani theksoi rëndësinë e antarësimit të Kosovës në OSBE dhe vazhdimit të bashkëpunimit të ngushtë me misionin e saj në Kosovë. Gjithashtu diskutua dhe për përpjekjet e institucioneve të Kosovës për të forcuar sundimin e ligjit. Ndërsa kryeministri Kurti me Schmidt biseduan për bashkëpunimin dhe nismat rajonale. Kurti tha se nuk përkran nisma rajonale ku nuk është prezente edhe pjesë se Bashkimi Evropian. Për procesin e bisedimeve me Serbin, Kurti tha se boshti i tyre duhet të jetë njohja reciproke dhe se të pagjeturit do të mbetën prioritet i parë. Schmidt ndërkaq vlersoi veçanërisht angazhimin dhe përkushtimin e qeverisë në luftën kundër krimit organizuar, kontrabandës dhe korrupsionit. Në dhomat e specializuara në Hag, po vazhdon gjykimin ndaj krerëve të organizatës së veteranëve të luftës Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj. Në cilësinë e dëshmitarit edhe sot është paraqitur gazetari Halil Berisha. Gjatë dëshmisë së tij ai ndau edhe një fragment që e kujton nga lufta e që aso kohë ai ishte vetëm 6 vjeçar. Me një rrëfim krejtësisht personal dhe me emocione, gazetari Halil Berisha, i cili po dëshmon në gjykatën speciale, vendosi të përgjigjet disa prej pyetjeve të avokatit të Hysni Gucatit. Mbrojtja u interesua për arsyet pse Berisha, sa ishte gazetar në Infocus, kishte vendosur të publikonte një pjesë të dokumenteve që ishin dorëzuar në zyrat e OVL UÇK-s vitin e kaluar. Në disa prej këtyre dokumenteve, përmendej edhe fakti që ishin kërkuar dëshmi kundër Adem Jasharit dhe udhëheqësve tjerë të UÇK-s. Unë si një 6 vjeçar jam detyruar me hecë deri në Shqipëri, pa bukë, pa ujë, edhe forcat serbe kanë vendosur edhe trupat vdekur në rrugë, ku unë si një fëmijë 5 vjeçar, 6 vjeçar, është me kaluna për ta. Do të thonë, kjo është një temë e ndihshme për neve. Është një temë që shtjellohet çdo ditë na. Edhe për këtë arsye, kjo ka pas një, kemi mendu që kjo ka interes për publikun me raportu për këtë çështje. Pse i publikuat këto dokumente kur përmendej Adem Jashari, Samil Ushtaku dhe udhëheqësit e tjerë të UÇK-s? Pas një herë nuk është përmend që po kërkohen prova për heroin e Kosovës Adem Jasharin. Edhe kërë kemi pa këto dokumente, kjo me siguri që ka qenë interes i publiku që me ditë, pasi që Adem Jasharin atë ku ka qenë i vrarë prej forcave serbe, edhe që besoj që qytetarët e Kosovës kishin pritë që më mbledh prova për ata që e kanë vrarë Adem Jasharin, jo për Adem Jasharin.
Gazetari Berisha, që i kishte përcjell konferencat e OVL UÇK-s një vit më parë, konfirmoi se në dokumente kishte korespondenca që dëshmonin bashkëpunimin e prokurorisë në Hagë me Serbinë. Çka kishte brenda atyre materialeve dhe a ishin konfidenciale? Një gjë e tillë, te këto korespondenca nuk ka shkru që është konfidenciale. Edhe përderisa nuk ka shkru që është konfidenciale, të një pjesë t'yne kemi raportu për to. Edhe ka qenë interesi publikut me ditë se çka ka në ato dokumente edhe se për çka po bëhet fjalë. Halil Berisha është dëshmitari i dytë në rastin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt, por i cili është detyruar të dëshmoj pa vullnetin e tij. E gjykata themelore në Prishtinë ka konfirmuar akt akuzën për korrupsion ndaj ish-ministrës së integrimeve evropiane Dhurata Hoxha, ish-sekretarit Kushtrim Cukaj dhe tre zyrtarëve Fitim Mustafa, Demu Shasha dhe Nuhi Osmani. Lajmin e ka bërë të ditur mbrojtësit e aktuzuarit Shasha, avokati Tahir Recaj. Ai ka thënë se kundër këtij vendimi brenda fatit ligjor ka parashtruar ankesë në gjykatën e apelit. Sipas akt akuzës së ngritur më 7 korrik të vitit 2021 nga Prokuroria Speciale e Kosovës, Dhurata Hoxha dhe të tjerët, akuzohen se në vazhdimësi kanë kryer veprën penale kryç përdorimi pozitës apo autoriteti zyrtar. Të akuzuarit ishin deklaruar të pafajshëm në seancën e shqyrtimit fillestar të mbajtur më 1 shtator të këtij viti. E ish kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka i ka dërguar kërkesë avokatit të popullit për ta shqyrtuar shkarkimin nga presidentja Vjosa Osmani. Ajo ka thënë se avokati i popullit ka bazë ligjore që kërkesën ta shqyrtojë në kushtetuese. Ish kryetarja e KQZ-s po ashtu ka theksuar se ka pritur që kjo çështje do të ngritet nga deputetët e kuvendit, por sipas saj ata nuk kanë pasur shumë gatishmëri. Ombës personi është institucioni i pavarur dhe në ndërmjet tjerash ka këtë autorizim duke u bazuar në kushtetutën e Republikës e Kosovës dhe në momentin kur i kërkohet që ta dërgoj një kërkes, i njëti duhet ta shqyrtoj dhe nëse ka bazueshmëri të njëjtën ta dërgoj në gjykatën kushtetuese. Unë konsideroj se sidomos pas këtyre raporteve të cilat kanë dalë në publik nga ana e BE-s, mendoj se edhe institucioni avokatit të popullit ka arsye të mjaftueshme dhe bazë ligjore që kërkesën time ta dërgoj, ta procedoj në gjykatën kushtetuese. E dënimin prej vetëm 8 muaje, 8 ditë që shqiptoi gjyqtarja e gjykatës themelore në Pej, Florie Zatriqi, për dhunuesin e 15 vjeçares, kanë nxitur reagimin edhe të kryetarit të gjykatës supreme Enver Peci. Ai ka kërkuar nga kryetari i gjykatës themelore në Pej që të adresojë përgjegjësinë disiplinore lidhur me aktgjykimin e gjyqtarës Zatriqi. Nëpërmjet kësaj komunikate, Peci zotohet se çdo rast i dyshimt pa përjashtim nga barcit e funksioneve gjyqësore do trajtohet në mënyrë efikase dhe të drejtë. Ka vdekur në moshën 51 vjeçare regjisorja Burbuçe Berisha, kështu kanë konfirmuar bashkëpunëtorët e saj. Siç mësohet, ish drejtoresha e Teatrit Kombëtar ka vdekur në ambientet e Ministrisë së Kulturës. Regjisorja Berisha u lind në Shkup, ndërsa shkollimin fillor dhe të mesëm i kreu në Prishtinë. Studimet për regji filmi i kreu në Fakultetin e Arteve të Universitetit të Prishtinës. Ka qenë autore e filmave dokumentar, të metrazhit të shkurtër dhe filmave televiziv. Bëri regji edhe në teatër, ndërsa punoi si menaxhere në Kino ABC, producente në Kosova Film dhe ishte drejtoreshe e Teatrit Kombëtar të Kosovës. Do ndrojmë tani temë, si mdhënësit e gjimnazit Sami Frashëri në Prishtinë, të paknaqur me emrimin e drejtorit të ri, aktualisht janë duke bojkotuar procesin e mësimdhënjes. Ata po pretendojnë se drejtoresha e re Fari Ratkoceri është emruar jashtëligjshëm. Në një prononcim për ATK, Ratkoceri ka thënë se ligjërisht është në rregull dhe se mësimdhënësit duhet të respektojnë kontratat e tyre. Unë jam drejtoresh e Sami Frashërit, do të jem drejtoresh e Sami Frashërit, ku zbatoj vendimet e institucionetve për katësit e cilat më kanë zgjedh. Asgjë jashtë ligjore nuk është, mësimdhënësit e kanë kontratën e punës dhe duhet veprojnë në bazë të normave pedagogjike të punës që i kanë, ku një pjesë e mësimdhënësve sot veç i përdoren paka shumë mësimdhënësit dhe i larguan nga orët mësimore. Vetë ata do të kenë përgjithsinë që hynën në klasë dhe i larguan nga klasa. Nxënësit
e që prindrit do të kërkojnë llogari. Për arsye se prindrit i kanë sjellë në shkollë fëmijët e tyre, jo në oborrin e shkollës. Unë sot, bashkë me psikologën e shkollës e me kryetarët e këshillave të nxënësve, u takuam për 10-15 minuta për arsye ta shfaqim pak nësinë që mësimdhënësit nuk po vinë në orën, disa mësimdhënës, në orën mësimore. Edhe ata e mërën për sipër që të shkojnë në për klasat e tyre edhe të presim aty për arsye se ishte ftoftë ura e parë. Megjithatë, pas pak erdhën dhe më thanë drejtoresh, tha, na erdhën kujdestarët në për klasa, tha, dhe na qeten jashtë. Në 24 orët e fundit në Kosovë ka vdekur një person nga koronavirusi, ndërsa janë regjistruar edhe 22 raste të reja nga 2095 testime të kryera. Sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, në 24 orët e fundit janë dhënë mbi 6000 doza të vaksinës kundër COVID-19. E sot janë shëruar 20 qytetarë, derisa numri rasteve aktive mbetet 428.